Banorët e 17 fshatrave të njësisë administrative Fan të Mirditës kanë festuar ditën e shenjtë Shënmarkut, celebruar nga i peshkop Don Gjergj Meta. Ata kanë ndjekur meshën në këtë ditë të shënuar që daton shumë vite më parë dhe shpalos edhe historinë e lashtë të kësaj zone. Shënmarku është autori i Ungjillit më të lashtë kanonik, shkruar prej 70 vjet pas vdekjes së Krishtit e titulluar Lajmi i Mirë. E kjo ditë brez pas brezi festohet në çdo familje mërditore, si mesazh paqeje dhe shpresë. Në këtë ditë nuk mungojnë as aktivitetet e nxënësve të shkollës së mesme të bashkuar ndreç Duaj Gjoka, mësues i popullit, ku mbështetur në traditat e zonës, krahas veshjeve të bukura, nuk mungon pyelli dhe çiftelia. Të ftuar në këtë atmosferë gëzimi kanë qenë edhe fëmijët e fondacionit Ana Zëri Shpresës, fëmijë ndryshe, por që në këtë ditë lajmi të mirë morën në vete gëzimin dhe kënaqësinë e një dite të shënuar. Pjesëmarrja e tyre është përshëndetur dhe nga kryetari i bashkisë Mirdit, Zoti Ndrec Dedaj. Gëzuar këtë fest, ditën e Shënmarkut, edhe ju gjetë sot dinit më të fort, më të bekat, me mirësjenje më të mirë. Dua të falenderoj me gjithë shpirt Ana Prekën, drejtoreshën e fondacionit, që këtë ditë feste këtu në fanë, po jetë mundësin që ta festojmë ndryshe, e falenderojmë për kontributin që ka dhënë dhe po jetë, ku një pjesë të bisedës sa e qonë për bamirësi, për shtresat nevoj, dhe veçanërisht për njerëzit me aftësi ndryshe. Të pranishmi në këta aktivitet të bukur shpresë dhe gëzimi, ka përshëndetur dhe presidentja e këtij fondacioni, Diela Ana Preka. Për ftesën, bashkëpunimin, dhe këtë knatësi, ju betohem, e shof shumë rrallë. Jam shumë e knaqëm që gjithë ne bashkë mundohemi për këto fëmi, se fëmi i them, këto gjithë janë mi 18 vjeqë, por për mu janë fëmi. Këto janë ato që mlan e forcë, por si erdhë kjo forcë, nga diçka e familjes teme. Sepse çdo gjatë del nga shpirti. Unë du mi u falenderu për gjithë shka, dhe të keni respekt për këto fëmi, se këto janë si qëtë tjerë. Ditë të tila të shënuar, ambeten gjatë në kujtes, ato përcjellin mesazhin e paqes, dashurisë dhe shpresës.